Ishu shtarakulli historiani Shefqet Kërceli ka botuar gjatë 20 viteve një sër libra shkencor dhe artikuj studimor në shtypin ushtarak dhe atë civil. Ndërkohë korpusi kryesor i punës së tij studimore është koncentruar në 3 volume të antologjisë detare shqiptare. Këto antologji enciklopeditë të detarisë shqiptare ndodhen sipas Kërcellit të shpërndara nga Europa në SBA. Një prej këtyre antologjive, thekson Kërcelli, ndodhet edhe në bibliotekën ish presidentit Obama. Po themi që 40 vjet të jetësime janë kushtuar detarisë shqiptare. Këtu përfshihen shkrimet thashë tek Gazeta Ushtria, tek shtypi i ushtarak, disa revista detaria. Pastaj më vonë porti hyn në rrjedhën e viteve antologjia detarisë shqiptare. Janë një cikël botimesh të cilat tashmë kanë fituar qytetarinë e tyre, jo vetëm në Shqipëri, por dhe në bibliotekat e qytetarëve italian, francez, anglez, në Amerikë. Librat e mi janë edhe ke Library Congress, San Francisco, New York, Chicago dhe ke libreria e presidentit Obama. Tashmë Kërcelli ka në përfundim volumin e 4 të këtij formati të antologjisë detare, që do të përfshi historikun e flotës shqiptare nga viti 2012. Libri do vazhdoj po në atë format, antologjia detarisë shqiptare, por do të sjellë në vëmendjen e lexuesit shqiptar, të opinionit shqiptar dhe detarëve shqiptar, zhvillimet e detarisë shqiptare nga viti 2012, ku unë i kam mbyllur 3 pjesët e para, deri në kohën që ne jemi aktualisht. Do të zënë shumë probleme të mjeteve të detarisë shqiptare, por dhe historitë ngjarjeve në gjirin e Durrësit, në ujet e brendshme të cilit ka shumë material interesant nga lehtësia deri në ditët tona.